2021 ai merr presidentin, kryeministrin, kryeparlamentarin, duke imponuar zonën Vjosa Osmanit, duke detyruar në një mënyrë Lidhjen Demokratike të Kosovës që të qëndrojnë sallë dhe të votoj. A më ndodh edhe kësaj radhe që mund ta bëj këtë? Edhe më shumë po më intereson pse ju ftoi zoti Kurti, pse shkuat në takim, edhe çka rezultuan takimet, për shkak se po them edhe një herë, ka qenë për mua jo logjike me dëgju liderët e partive duke thënë që nuk folën për emra. Nëse s'folin për emra, për çka mund të flitet në një takim ku i kemi edhe 2-3 ditë për zgjedhjen e presidentit të ri? Është zgjedhë Zona Osmani me propozimin e lëvizjes vetëvendosje, ka garun listë me lëvizjen vetëvendosje, ka pri listën e vetëvendosjes, ka qenë vullnetin e Lidhjes Demokratike me përkra, si një ishantare, kolege, edhe është zgjedhë. A ekziston ky vullnet tash apo jo? Nuk e di, nuk më me paragjyku. Mirë po, ne kemi pas edhe një moment tjetër si Parti Demokratike e Kosovës. Unë e flas me respekt. Me respekt deri në përulje për familjen Jashari. Si doli ky emër? Dhe ata janë rasti veçantë në histori. Janë diçka tjetër. Është vlerë tjetër në krahasim me gjithçka. Dhe po që se kish me ardhur një kandidat i familjes Jashari, unë jam i sigurt, e tha me bindje, 22 vota të Partisë Demokratike të Kosovës kishin me qenë për atë kandidat. Pra nuk do të ishin 9, 11, as 9, as 11, do të ishin 22 vota. I sigurt jam për këto. Për cilin do pjesëtar të familjes Jashari. Na po flasëm për një familje që thash e largova prej gjithçka tjetër, që ta dikun tjetër, se çati është. Megjithatë, ne kemi ndëgju deklaratat, vendimet e antarëve të respektuar të kësaj familje. Dhe për mu, çdo vendim që e merr kjo familje është i respektuar, as që bisedoj. Me qenë se zoti Kurti e përmendin në Këshillin Drejtues të Partisë së tij, emrin e Murat Jasharit. Mu më intereson me ditë, në takimet, 2 takimet që i keni pasur, sidomos takimin e parë. Ka thënë zoti Kurti që synon që një pjesëtar i familjes Jashari me qenë kandidat për president? A ju ka thënë juve? Takimi ka qenë pas deklaratës se zotit Murat Jashari. Jo, ka qenë edhe një paraprak nëse nuk. Ja, nuk ka qenë. A të dytë kanë qenë? Të dytë kanë qenë mbrapa. Mbrapa. Po, mbrapa. Pra, nuk ka përmendur ndonjëherë në takim zoti Kurti mundësinë që me përfshi familjen Jashari? S'ka mujt me përfshi kur ata s'kan dashur mu përfshi. Ka mujt edhe dje përmendi. Edhe unë po mendoj që unë po jam shumë i kujdesshëm, gjatë gjithë kohës kam qenë i kujdesshëm. I njo personalisht, lidhjet ndryshme, shoqënore, familjare, gjitha tjera. Flas me respekt, e respektoj vendimin e tyre, e thash qëndrimin e Partisë Demokratike të Kosovës. As kjo s'ka ndodhur. Dhe në takimin e radhës, takimi ka ndodhur të dilen. Kërkesa ftesa ka qenë me mundësinë që me ndodh edhe në të honën. Unë ju përcaktu për dilen, për shkak se të honën e kum pas paraprakisht agjendën e caktuar dhe e kum pas pamundur të honën ta zhvilloj takimin. Për mu, njerëz të Kosovës kanë dhënë shumë historikisht gjenerata të tëra që na me pas institucionet. Si ndodh për mu takimi mbrana institucioneve të Kosovës, tham të drejten nuk dëshiroj se nuk mati. Cili do prej neve me në paston kime pas një takim për një çështje të saktume në ndërtesën e qeverisë të Republikës Kosovës, kështu më thonë po, kena me u thesh në qeverinë e Republikës Kosovës, kena me pas shtetin, po. Edhe po thamë edhe sot. Edhe në këto çështje nuk e kam shumë shqetësim kur ndodh takimi edhe ku ndodh takimi. Për shkak se këto ishte çështje. Pra, në fakt ju morën 3 gjona u diskutuan me shkurin e juve në takim me zotin Kurti. E para, një deklaratë e juja në Rubikon tek Adriatik Elmendi, në cilën ju thoni që nëse zgjidhet qeveria, pastaj s'kemi çka me diskutu për presidentin. E para, e dyta, po patjetër. Po,
Mirë, po nuk është e plot ajo. Nuk është e plot. Ja, nëse qitni të plot, unë jam i lumtur. Nëse zgjedhët këmë thonë qeveria, ku vendi, s'kem që ka diskutojmë për këtë punë. Përjashtimisht një momenti. Që është? Që ka qenë familja Jashari. Që po ndodhë që pas ka ndodhë deklarata pas deklaratës por, kinë të drejtë. Që do më thotë, ka qenë rasti takimi por ka ndodhë para se me u deklaruar. Për shkak se unë e mora si të më qenë ato që thatë edhe pse ka ndodhë momentin time ka qenë deklarata ka ndodhur mes dy takimeve. Kjo është e vërteta, e sakta. Dhe në atë kohë me pas edhe pse ta tham të drejten. I kum pas rezervat e mia që do të ketë ngarë një kandidat nga familja Jashari. Ki pas rezervat? I kum pas rezervat për shkak se mos madhe i kum ditë qëndrimet. I kum ditë qëndrimet. Si do qoftë, do të thëtë ky rasti ka kalu. Pra, ju keni thonë që nëse zgjidhet qeveria dhe kuvendi, s'kemi çka me diskutu përveç nëse pyetje është dikush nga familja Jashari. Ja, se kum përmend shtu eksakt, po dikush që gjithë na kemi respekt edhe mundet me pas përkrahjen tonë. Atëherë, a keni shtru këtë çështje në takimin e parë me zotin Kurti? Po gjithsesi, po e kemi shtru këtë çështje, po... Edhe cili ka qenë mendimi i... Ja, zoti Kurti ka qenë takim, mas atij takimit të on ka qenë takim të familja Jashari. Po, atë natë ose... Atë natë ka qenë takim, i kanë pas biseda aty që i kanë pas. Nuk ka pas siguri që familja Jashari do t'jetë ngarë për president. Amo, kërkoj falje, zoti Hamza. Vetëm, a ka kërku zoti Kurti, që kemi një kandidat familjes Jashari, ose po provojmë mi bind? Ja, e ka ditë sakt që ose ju, a keni thonë që nëse, a keni thonë ju që nëse është dikush i familjes Jashari, ne do të votojmë. Po, kjo ka qenë e ditur. Po, a keni shtru në takim? E ka ditë. Edhe zoti Kurti e dhonë. Të dy të kemi ditë që, po që se është dikush i familjes Jashari, ka me pas përkrahje. Okej. Në kjo kone e ditur. Mi po, pra po thamë. E ditur, e pa diskutuar në takim, apo e diskutuar? E diskutuar në takim. Pra, është diskutuar në takim? është diskutuar në takim, që po që se është dikush i familjes Jashari, mundet me pas përkrahje. Kjo është do më thonë pej takimit të partë, ju që keni pas me... që kanë do të dilen... Që i bjen djeni javë, ose kështu diçka, nejse, ose pak më shumë, ose 2 javë. Ja, dikun që aty, një javë. Një javë. Pra, ju keni folë mundësin me zotin Kurti që nëse është dikush i familjes Jashari, ju e votoni. Po gjithmonë. Kjo ka qenë pej takimit partë. Po gjithmonë kjo ka qenë qëndrimi i Partisë Demokratike të Kosovës. Okej, se kjo për mu është hera parë që po dëgjoj këto, me qenë se për takimit, pra është thonë që s'ka emra për... Po emra s'ka pas për shkak se s'ka pas propozim. S'ka pas propozim. Po përjashtimisht, këti rast, se shiko, une jam i bindur që të njëjtin qëndrim e ka pas edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës. Po, ata kanë thonë po... Edhe Lidhja Demokratike e Kosovës. Për LDK s'di që ata. Jo, unë im taku zoti Leo, unë im taku edhe me zotin Abdi Gjiko, edhe me zotin Haradinaj. Im taku para se mu taku me Kurtin. Po. Me zotin Kurti. Edhe ata kanë pas njëjtin qëndrim? Unë jam i bindur për që edhe ata të njëjtin qëndrim e kanë pas nëse kish me qenë një kandidat i propozuar nga familja Jashari. Unë shiko po mendoj që me respekt po përmendum se thash unë e vlerësoj vendimin edhe e respektoj atë vendim të familjes.